Ushtare për BB5. Ja, kjo është kompania e sigurimit të vjetra që po. Bën sigurinë objektit tuaja, kamera. Rogerta SHBK, ofron. Rogerta SHBK. Siguri 24 Shërbim roje 24 orë, a? Roje 24 në 24. Security. Informacion post informacionesh. Kjo është kompania që e lidhin zarfin kom. Edhe shkon atje e çon. Unë po flas për ju e no tani. Ka hap kompani Rogerta SHPK. A do, më fal, do ma sjellësh i ujtë lutem. Faleminderit. Po çfarë i thosh me mëngjes asaj? Ajo s'ka ndroj pizhame tjerë, se me ato ha, me ato fle, me ato pin. Palim, palim, pa, pa, Ajo me ato zgjodhi vesh mëngjes rrobat. Han, pin, lë televizor ditën, pa dashje flet e gjumë. Kur zgjohet, i është me dita të rroba. Ale, ajo ne na ka fik. I ke rua Na ka sa fik. me tani jetën mi Me ato rroba zgjohet, me ato rroba han, pin, kalon gjithë ditën, me ato pa dashje shkon krevat. Kur zgjohet mëngjes me prap, plat, me ato rroba, krifet, me ato rroba. Pastaj thotë, a ti ndroj më mirë se sikur vlosova 48 orarshin. Edhe E di, o miri, pa zoten. E rëndësishme është që i bën gjitha Bëj diçka mato. të afrosh vajzë, se po e hum komplet. Kupton? Selin, ti pa mirë. Ngeli mirë në gojë. Në një flet në delir pa argumente. Ti si një vajzë ka që Sa mos e kesh Dëgjoj, qef Juela ti s'ka faj, sepse nga që hyn mirë te preferencat e Juelës si mosh, edhe tani është thjesht kështu, do t'i bi nga Kina për t'i thënë mirë që o mirë unë po vdes për ty. Shko Juela se nuk është turp, ti je vajzë europiane, ti jeton në Europë. 5 vite kohë ke Ti ti. shko, Ta se- tregoj unë, 5 vite kohë, 5 vite kohë dhe do jesh kështu. 5 vite. Si do janë? Në rregull. Ha? Mos fol me mu Si do për janë? mosh. Mos fol me Si mu do për janë mosh. 5 vite? Të uroj gjithë vetmin, o është o e shpifur më ke thënë, të uroj vetmin. S'ta kam thënë Se të uroj prekesh, vetmin. e, Kam mos thënë fol. si e ke zemrën. Mos u kap me mu, do Duke kesh që zemrën e argument. paske për me nejt Selin, vetëm, okej, 5 vite, problemi jot. 5 vite. Investo tani te vetja, investo tani te Mua? vetja. O, sa të reja jemi akoma, sa gjëra kemi për kalu, sa do Unë jam kalojmë, e sa reja do të shiju jetën në shijojmë. maksimum. Ja, Një si ja, mirë ja, mungon, bukur, është, lodonjare, por si Ti je flutur me femër e shekin bukur të që djeg si të rrush, ti je që ke e marrë në të rastin e xhenxhelut, Ti je, e djegur, ti sjell, e djegur. Ti sjell këtu vlerat, vlerat anti, do me thënë komplet vetëm nuk e di, je një mentalitet, je shumë e trash vajzë, je trash nga koka të këmbë. No, e trosh, Je je trash, trosh. ti pa një mashkull, me gjitha të ju nuk bëni dot. Ta Je filloj gjeni jetën trosh. tuaj. S'keni tru, s'keni tru, as keni fuqi, as keni kapacitet, as nuk Fuqi besoni ke te ti. vetvetja. Të besoni te Ke ti vetvetja, fuqi. Ti ke ardhur këtu me hijen e asaj, ajo është hija mirit e gimbos tani. Ah, okay. Ku jeni jo? Në rregull. Kjo s'di as çfarë flet më, mirë po. Ti ke ndjenja për mirë, o, ti budallës, jo dhe bolin atë ti për miri, se sytë e tu për miri, a kupton? Kjo vlen për vete, moj. Obses, sigur është Rogerti me mua, ashtu e ka ndru rolet, është Juela me mirë dhe s'di si ti bjeri, i bje nga Kina. Unë jam obses me miri tani, jo me ty. Jo. Qof largo Ke zot. kry punë për muti, ti s'ke ma loj. Ta kam thënë Miri ka motrën, ma loj. aty jashtë, Unë jam ku i ke obses lënë? me mirin. Motra aty jashtë, ku i ke lënë? Mbaj të për motër, se s'ko shumë. Për degenerimi që je ti edhe ajo, kjo s'kon për motër. Unë tani jam me mirin. Për llojin e degjenerimit që ke ti dhe përfaqëson ti edhe Do kjo, falenderosh. ju të dy motra Do vlla jeni falenderosh se perfekt. këtë të hoqa këtë. Ngjana sikur keni ardhur nga një familje. Unë jam me mirin, obses me mirin. Degjenerim për degjenerim. Ti nuk e kupton që do me thanë fjala familje, pik, hec tani. Kjo është për që ta dush me bo dasëm. Hajde, hec tani. Po s'di cili keni më konë gruja. Hec tani.